perspektiva ishte e kufizume, ambicjet ishin të mëdhaja, etjere, etjere. Atëherë, jo me dëshirë, mirë po do duaj prindërve të mi mjo afrua ato që i gëzonin, shpirtin e tyre. Pra dojë të ndimoje familjen, vendosë të emigroje në Gjermani së bashku me Halla. Në përëndim, nuk e zgjidja vendin ku, me gjithë, Halla vjen edhe me bashkëshortin e vetë, më thonë, neve kemi vendosur ty me të nëzjerë jashtë vendit, sepse dalja jashtë vendit ishte shumë e shtrejtë në atë kohë. Do më thonë, 10.000 marka, kështu kalonte. Atër Halla muar, e kishte një kombi kështu gjatë, më futi për fundi këmbëve të fëmijëve të vetë, më mbuloj me një batanie, më fshehu. Edhe në nëzori, anë e s'pi jap detajet më shumë. Në tragetë, shë brënda një valigje? Jo, në një valigje, por në një batanie. Kështu ishte e imbuluar, edhe fëmijët qëndronin bi mu dhe dola. Arrita Evropën. Arrita Evropën. Si gjithë shqiptarët që arrinë Evropën, edhe unë arrita. Sa këtu deshte qëndroje në atë loj mënyre? Sa orë? Mirë që e kapi këtë detaj, kam qëndruar, deri për më fut në tragetë, kam qëndruar bi 2-3 orë, se i pse ishte kolone madhe dhe temperaturat ishin bi 20, edhe imbuluar, kur dollë aty në e patat fotografin, isha i dërmuar. Pra thash mirë, sfida që të kanë kalitur. Fiksë, më kanë bërë ai që jam sot, me gjitha angazhimet e mija, dhe fatë mirësisht atje në mandena e gjoj vendin, vetën teme, ka pasur edhe sfida të ndryshme, për shemë, fillimisht kur kum shku kum punuën në ndërtim të ri, më pasajna kum punuën në përvende të ndryshme. Pra, Gjermani punove si ndërtus, si pizier, punëra të ndryshme. Në përvende të punë ndryshme dhe deri dikun arrita mandena me dëpërtuën në profesionin ose misionin temë si imam, po dhe e gjitha vendin. Tash, ato fotografit ku pishini me fmi dë vegjel, aty na jem në gjami, këta jonë, unë mandena, këta vlau, këtu ko eshini, këtu me majzë dë vogël, aty me majzën e bardë Dinamos, që është Dinamos Zagrepit. Ajo, unë gjithë këta njeve në kam suë një hojgjë lagjës, asë kush nuk është borë imam përveç meje. Tash, fotografia tjetër, unë jem imami gjithë aty në nëzonsve, dhe ku e di kush bot imam prej tyne. Ska problem, rëndësishme është... Interesante. Por ama qëndrove në Gjermani 5 vite në së nga bërë. Dhe këthimi ka qenë traumatik, sidomos për familjarët e të. Këthimi im ka qenë... Shumë i menzije kanë pritë më këthyës. Dhe mëse në periudhen kur jem këthyër une, neve sa po e përfundu në fakultetin dhe këtu janë fotografit që po ishini në fakultet, bile ishin kushtet shumë të fështira, këtu janë para menzës e studentëve. Pra fakultetin e bërë në Gjermani? Urdo? Fakultetin e bërë në Gjermani? Jo, e bërë këtu. Ah, oke. Do më dhënë e bërë në Kosovë dhe e mbajnë men këta shokt me të cilin ndaja dhomen, ishtin aq ftoft ishte dhoma, sa që thonë të njëni premijgj vetmi që sot gjendet në Amerikë, thoshte shiko për zgavër të qelësit, po hynd ftofti. Nga prima qelësit hynd ftofti. U duke kështu me qeni mbuluar me këta jargonat asaj kohë, edhe me një dorë me majtë librin me ledzue, më ndenë kër u duke me ndjerë, me ndrujisht e problemet. Po, s'na tregove pak detajnë, kër u ktheve ti nga Gjermania, kishe ndryshu aj shumë sa së të njohën familjarët, apo jo? Kër kam shku jashtë vendis, si shiet ashtu, kam shku, isha, jam i gjatë 85 dhe kam shku rrët 63 kg, shumë i zajft. Oke, ishë i dobet. 63 kg, sepse vazhdimisht e mendoja, kam qenë njëni prej studentave dhe nëzonsave tja zakonshëm që umunoja me pas notën mesatare 10.0, gjithsesi e jepja maksimumin. Ka pas asë kur kam ledzua derin 8 orë, 10 orë, 12 orë, dhe kur është bo një jafë, më kanë qënë spital me infuzione, vetëm qëlimin për mi kalu provimet të cilat, sepse po më... Pra kishe një objektiv? Objektiv, sepse po më rritë të babaj dhe... Nona me fukarallëku në ty në po më shkollonin. E kutaj. Definitivisht. Këthimi jam, kur ishte në Kosovë, ishte prej aeroportit të Gjenevës, dhe në atë kohë nuk ka pas që smartfona, dhe kur këthejmë Kosovë, kam pasu një laptop dore mind mind, edhe isha me këtë peshë që sot e kam, kështu i reguluat me kravat. Po, kishe ndryshu shumë, ama? Kur këshëm, kur këmë shku të tja smjekër nuk kam pas, kur këthejmë, tash para syve i qëndroj, nanës, babës, dhe as kush nuk njef. Edhe unë i thamë, hej, unë jam, edhe nanës aty i bjetë fikt. I ratë fikët mamit. Filon për qaf, o, qam je bon, je rrit, je bon, djallë për martese, kështu, i filon e i rënditën gjitha fjalet, jashtë zakonisht gjitha ta që ishin aty në aeroport emocionohen, më ndena kure kuptojnë që dhe jemi. Pra, u bërë shtyl, u bërë i rëndësishëm për shtëpin që të shkolloj dhe të dha mundësit. Une, gjithmonë, mbështetjen time e kom mbështet në Zotin e plotfuqishëm. Edhe gjithë rinia që na dëgjojnë sot, mbështet në jetën tuaj, familjen tuaj, shpirtin tuaj, mbështet në Zotin.
Nëse Zotit një mështetni sincerisht, që ka do që i kërkoni Zotit kam ju dhonë? Une 300% i kum kalu pritjet e mija që Zotit mi ka dhonë. Sepse nëse unë i kum lutë Zotit kom sot një punë, sot kom dy punë, tri. Nëse Zotit jam lutë ta kom familjen për rrath, i kom gjithë për rrath. Dhe ma mira dhe ma kryesoria është ato që porosit Zotit, pas besimit në Zotit, thot, dhe respektoni e ndëroni prindrit e mi. Familie. Unë mendoj që këta prindër që i kom afër vetit, këta kanë bo aqë shumë lutje, sa që lutjet e ty në jenë pranu që unë sot me pas një nuset ndershme, me pas e vlatë e mi, fëmite mi për rrath, dhe me pas një shoshri tjash zakonshme, dhe mi pas juve gazetarve mi gjëve të mi që ka do që shkojmë në njështë në papa. Po, përveç besimit besoj, sepse ti e dhe vetë shëmbulli, dia. Arsimimi është shumë i rëndësishëm, me që kuptova që do t'i japësh një shembull të rinjve, se pa arsimim nuk ecet, nuk shkon dot gjëkundi, pa u arsimuar, pa u shkolluar, edhe pa dijen. Kur mësimet e para, kur gjyshi mi ka dhënë, njënën prej mësimeve prit parave, thoshte, nuk na duen besimtar të padishëm, na duen njerëz të shkolluar. Dhe unë i thosha pse? Thosha që unë po marë mësim, thoshte se ka mundësi në shumicën e rasteve kleri me keq përdor masën. Kleri me kish përdor masën, interesante. Thashë, çfarë është? Thashë, sigurisht, nëse nuk është i shkolluar, punon për interesat. Pra sa më ignorante masa, aq më kollaj kleri mund ta kish përdor. Po kleri mundet me përdor për interesat personale. Qartë. Thashë, çfarë duhet më bë? Thashë, zbatoje urdhrin e parë që Zoti e ka thënë Kur'an. Thashë, cili është? Ta lexojmë so me emrin e Zotit tonë i cili kroi çdo gjë. Dhe unë prej asaj dite vetëm jo munduam me zbatu këto, duke lutur Zotin me lutjen e Kur'anit, o Zot, shto ma diturin. O kur robizin një ima, po Zotin Kur'an dhe thuaj Zoti më shto diturin. E Zoti vazhdimisht ma ka diturin. Dhe ashtu qysh e shep, unë kam qenë hoq në për odat e Kosovës, kam qenë hoq në Perëndim, kam qenë hoq mranda qytetit, shkollimin tim, gjithë shkollimin tim e kom përfunduar në Kosovë. Do më thonë, unë jashtë vendit nuk jam shkollu, asë në vendet arabë, asë kumë. E kuptoj, tani vazhdon i ushtron të dyja, pra dhe teologjin edhe pjesën, dhe temi ekonomike, si i fushën të dhe? Teologjin aktualisht e përdorit tash vetëm për mision, do më për misionin tem si imam, si teolog, ndërsa fushën ekonomike, në nivelin akademik, do më thonë dega është trashëgimia kulturore dhe menaxhimi turizmit, e përdori për mirëmbajtjen e familjes dhe për çarkullim. Më bëri përshtypje ajo që kur je i vogul, kur je fëmijë, bën disa pyetje që ndoshta të rriturit nuk din të japin përgjigje edhe në lidhje me fen. Të ndodh ndërkohë që je duke punuar me fëmijë që ti bëjnë të njëjtat pyetje dhe prapë s'di të japësh përgjigje? Të gjitha pyetjeve që unë nuk kam mujt më marr përgjigjet ndoshta, aktualisht ja ku gjet gjitha përgjigjet dhe gjithë fëmijëve i ambientoj i patë edhe aty, na kemi mbi 200 fëmijë, kemi aktivitete ndryshme, na fton edhe FSK-ja në përmbarvajtje, na ftojnë edhe kryeministri edhe të gjithë, kur kemi nevojë si teolog jam i përzgjedhur prej pothuajse se për gjithë institucioneve shtetore që më kanë afër tyre, më këshilluan kur kanë nevojë edhe tjera zona. Me sa di, pas atyre 5 viteve migracione dhe mbas edhe pas punës që bëre këtu, arriti në një farë mënyre që ta ndihmosh familjen të lahen borxhe, se prindrit kishin marr borxhe apo jo për dërguar dhe ty jashtë. Nuk edhe u martuan motrat, vëllezër, nuk e di, ke një vëlla, mos gabojmë, 12 vjet më të vogël? Kam një vëlla 12 vite më të vogël, kam 3 motra mbrapa meje. Okay. Dhe un jam më i madhi i familjes. Dhe babai në atë kohë kishte një sasi borxhi, ku me disa kishte një sasi borxhi dhe kishim domthonjë një shtëpi në rënje sipër. Dhe babai kishte edhe gjyshin edhe gjyshën,